Sa herë pyesin për kineman, regjizori Hysen Akani nuk e fshihte krenarin që filmi i parë shqiptar me metrazh të shkurtër Fëmijët e saj, një realizim i vitit 1957, mbante firmën e tij. Vit pas viti do të realizonte 10 filma, në mes të të cilve Debatik, Toka Jon, Njësit i Guerri, Oshëtim në Bregdet, Cirku në Fshat, Mysafiri. Regjizori që i dha kinemas shqiptare këto e të tjerë filma, u shua një ditë më parë në moshën 79 vjeçare. A por në të qmaku? Jo, birë, po shko se kam pak punë. Ksoll, o ksoll, qka të kam bërë që zdën të përbunish loken mëm? Në ceremoninë e lamtumirës në teatrin kombëtar erdhën shumë njerëz, politikantës e majtës e të së djathtës, por më së shumti kinast, miq, koleg, me të cilat kanë ndar vitet e vështira të diktaturës kur të krijoje ishte rrezik. Tashmë Hysen Akani nuk është më në radhë të tyre. Dhe ky është një vend i pazëvendësueshëm. Është humbje e madhe sepse është përsëritja e një ndër ata që hapi rrugën e fotografisë shqiptare deri në në vitet 90, dhe në fund viteve të 90 realizoi filma. Pastaj ja, ishte shoku ynë, miku ynë, merrte pjesë në aktivitetet artistike. Sigurisht do ndjehet mungesa, por ajo ka lënë të shepët e ti të cilë dhe vazhdojnë. Kjo kishe një risi të veçanë, që ishte një ri që të shkontrakton të në sheshën e gjërimit, ishte njëri me shumë humor, që nuk ndjeje atë sitush, ishte te për i lirë dhe kishe qef shpeshere dhe mostron të dhe. Dhe unë e kam si një sitush, si një gjë e të shmuar ashtë për mua i film, do ka jo, kam gjëru edhe nërgjegjen me te, prap një film tjetër, edhe kam kujtimet më të mira, qoftë si në përmjet punës të mënë si regjizor, po qofta dhe si njëri, i cili nuk e mund të kur kusheshe, dhe ti kur ishën si kletë si aktor, a i të shkontraktonte me atë humorin e ti, me qëllirimin që të kryonte në sheshtë në qëllirimin. Kishe dëshirë të punonje me Hysen Akani. Të gjithë kur kryoshin grupet e filmit, thoshe, ja me Hysenin, të gjithë shkonin me vrapë, sa i kishte një humor të jeshtë zakonshëm. Është një humbje madhe për kinematografinë shqiptare dhe vdekja e Hysenit. Mund të isha shumë më tepër, por kam kënaqësinë që dal në rrugë dhe më përshëndesin. Kjo është dekorata më e madhe jetës sime. Më urojnë për filmat që janë bërë 50 vjet më parë, pa deklaruar në një nga intervistat e tij të fundit Hysen Akani. Dhe në të vërtetë iku. Iku duke lënë pas një punë që do ta bëj gjithnjë të pranishëm emrin e tij në kineman shqiptare.